Ju përshëndes nga studio lajmeve këtu në ABC News, ne do të jemi së bashku gjatë 2 orëve informative në vazhdim, ju njoh me titujt kryesor të këtij edicioni. Një fëmijë 2 vjeç humbi jetën nga zjarri që ra banesën e saj në Saxhak të Kurbinit. Shkaqet e zjarrit janë ende të paqarta, ndërsa ambienti ku fëmia ndodhej i vetëm u doq tërësisht. Trupi i shkrumbuarit miturit u nxor nga një fëmijë, nëna me një foshnjë 6 muajsh ishte në një dhomë tjetër të shtëpisë. Një burr u rrëmbye me makinë nga 2 persona të maskuar sot mesditë në Kamës pasi u dhunua prej tyre në rrugë. Personi rrëmbyer dhe pengmarrësit janë ende të pa identifikuar, ndërsa dyshohet se u larguan drejtim të fushkrujës. Grupi hetimor sekuestroi në vendngjarje një portofol dhe një automjet që dyshohet se ka lidhje me krimin. Lirojnë 6 të dyshuarit për trafikimin e 3,4 milionëve euro me 2 Toyota Yaris. Gjykata e Tiranës që mori dosjen në dorë për shkak të kompetencës ndryshoi masën e sigurisë në detyrim paraqitje pasi rrëzoi akuzën e pastrimit të parave në kuadër të grupit kriminal. 2 kushërinj Vladit akuzuar për këtë çështje janë ende në kërkim. Gjykata penale në Tiranë zhvilloi sot një seancë maraton për 31 të ndaluarit për dëmet nga tërmeti në Tiranë. Vendimi për masën e sigurisë do të jepet nesër në orën 10. Prokuroria ka kërkuar arrest në burg për 13 nga të ndaluarit, ndërsa për të tjerët arrest në shtëpi dhe detyrim paraqitje. Ata akuzohen për shpërdorim detyre, ndërtim të paligjshëm dhe falsifikim dokumentash. Ndërsa opozita është angazhuar politikisht për finalizimin e reformës zgjedhore, Alati Bashës Dashamir Shej thotë se duhen nxitur zgjedhjet e parakohshme në qershor. Sipas tij çdo vonesë do të ishte e pavlefshme. Kreu i LSHK-s thekson se Partia Demokratike nuk duhet të kompleksohet nga përballja me Ramën dhe apelon për nisjen e protestave kombëtare. Gjermania dëshiron hapjen e negociatave të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut për antarësinë në Bashkimin Evropian. Kancelaria gjermane Merkel ka biseduar për këtë me homologun kroat Andrej Plenković. Kroacia ka marrë presidencën e Bashkimit Evropian deri në muajin qershor. Do nisim mëngjesisht me lajmet. Përfundon pa vendim seanca e vlerësimit të masës së sigurisë për 31 persona të arrestuar për dëmtimet e ndërtesave nga tërmeti në disa zona të kryeqytetit. Pas një seance që ka zgjatur rreth shtator, gjykata penale ka shqyrtuar kërkesën e prokurorisë dhe ka vendosur që ditën e nesërme në orën 10 të shpallë vendimin për secilin prej të akuzuarve. Do të kemi një lidhje tani me Glidona Dacin, e cila ndodhet atje dhe ka ndjekur këtë seancë maraton gjatë ditës së sotme, po Glidona. Përshëndetje Mirela. Në fakt, tashmë ashtu siç e theksove edhe ti, Gjykata Penale e Tiranës për shkak të ngarkesës, duke qenë se është një seancë e cila ka zgjatur rreth shtator, e ka shtyr vendimin për ditën e nesërme në orën 10. Ndërkohë që prokuroria ka kërkuar 13 masa sigurimi arrest në burg, ndërkohë që masat e tjera janë detyrim paraqitje dhe arrest në shtëpi. Në fakt, ajo që duhet theksuar është gjatë diskutimeve që janë bërë brenda sallës së gjyqit, prokuroria e Tiranës ka ndryshuar qendrim për 7 persona për të cilët në kërkesën e saj zyrtare kishte kërkuar arrest në burg, por gjatë diskutimeve të zhvilluar në seancë gjyqësore, prokuroria ka ndryshuar qendrim duke u zbutur atyre masën e sigurisë. Në fakt, avokatët kanë ngritur disa herë pretendime dhe për të gjithë personat të cilat ata mbronin, duke bërë dhe debate me organin e akuzës për shkak se nuk kishin asnjë lloj informacioni. Pra prokuroria e Tiranës nuk ju kishte vënë në dispozicion kërkesën për caktim mas sigurie për 31 personat e arrestuar, dhe kjo ka qenë edhe debati kryesor që është zhvilluar shpeshherë, ka pasur debate të ashpra midis një grupi avokatësh dhe prokurorëve të çështjes, por në përfundim gjyqtarja ka vendosur që tashmë vendimi të jepet ditën e nesërme pasi ka dëgjuar të dyja palët, si prokurorin në kërkesën e saj, ashtu edhe avokatët gjatë zhvillimit të mbrojtjes, gjithashtu edhe personat të cilat janë të arrestuar. Zyrtarisht, prokuroria e Tiranës ka ngritur 3 akuza për 31 personat e arrestuar që kanë të bëjnë me falsifikimin e dokumentave, shpërdorimin e detyrës, gjithashtu edhe ndërtimet e paligjshme. Në fakt, ajo që bie në sy të paktën që kemi mundur të mësojmë nga ana e organit të akuzës është që prokuroria ka
kërkuar që të lërë në burg 2 ish zyrtar, 2 drejtuesit e komunave, konkretisht Beshnik Fuqian, ish kryetarin e komunës Kashar dhe Fatbart Plakun, ish kryetarin e komunës Fark, ndërkohë që në masën e sigurisë arrest në burg janë njësër personazh të tjerë që janë ndërtues, arkitekt, gjithashtu edhe kualadator, të cilët kanë të merren me pjesën e ndërtimeve. Kjo çështje është akoma shumë intensive pasi është shumë shpejt, pasi prokuroria vijon hetimet për të bërë të mundur për të vënë përpara drejtësisë të gjithë personat përgjegjës për të gjitha objektet të cilat u dëmtuan nga tërmeti 26 nëntorit. Në fakt, personat e arrestuar i përkasin 3 zonave nga të cilat e u dëmtuan objektet, Kashar, Fark edhe Vor. Më pas, prokuroria pritet që të vijon hetime gjithashtu edhe për zonën e Dajtit, bashkinë e Kamzës dhe për njësitë administrative në menaxhimin e bashkisë së Tiranës, kur pritet gjithashtu të kemi edhe persona të tjerë të ndaluar në lidhje me shpërdorimin e detyrës apo edhe me akuzat të tjera zyrtare që do t'i ngri prokuroria. Po Mirela? Dakor, Glidona falenderoj dhe për ta shtuar edhe më tej raportimin e saktë që ka dhënë gjatë gjithë ditës Glidona Daci. Do të doja të saktësoja se mes të arrestuarve janë ish zyrtar vendor si shkreu i komunës Farkës Fatbart Plaku, i shkreu i komunës së Kasharit Besnik Fuqia dhe Luan Beta, i shefi urbanistikës në Bashkinë e Vorës, sikurse e tha dhe kolegja Daci, do të zgjerohet më tej në Bashkinë e Kamzës dhe në komunën Dajt, natyrisht duke ardhur dhe në Tiranë pikërisht hetimi i prokurorisë për shpërdorim detyre dhe ndërtim të objekteve jashtë kushteve teknike. Të paktën këto janë 2 nga 3 akuzat e ngritura nga prokuroria, ndaj 15 dhe 31 të ndaluarve, 15 për cilëve kanë qenë gjatë seancës së gjatë të paraditës së sotme, do të marrë një vendim në lidhje me akuzat e ngritura ndaj tyre gjykata ditën e nesërme në orën 10. Faleminderit Glidona Daci. Do të vazhdojmë me të tjera zhvillime. Një zjarr që ra në një prej ambienteve të banesës së familjes Çoku në fshatin Sanxhak të Kurbinit i ka marrë jetën fatkeqësisht një vogëlushi 2 vjeçar. Në banesë ndodhej vetëm nëna e tij me vajzën disa muajshe, ndërsa jati ishte duke mbledhur kanoçe për të siguruar ushqim për 8 fëmijët e tij. Rrethanat në të cilat vogëlushi humbi jetën janë ende të paqarta. Një vogëlush 2 vjeçar nga Sanxhaku i Kurbinit është asfiksuar dhe shkrumbuar nga një zjarr që ka rënë në një nga ambientet e banesës së familjes Çoku. Mësohet se në shtëpi ishte vetëm e ëma me vajzën e vogël dhe nuk ishte parë që djali i saj kishte shkuar në një ambient tjetër ku mbanin një sobë me dru dhe gatuanin. Për arsye të rënies së zjarrit, policia vazhdon hetimet, por jati foshnjës që në momentin kur zjarri ndodhej në punë dhe një prej fëmijëve i japin arsye të ndryshme. Ara zjarrin këtë barake, gjë kalamoni mrem. Sa ke informacion si kanë ndonë gjarë? Zote nuk e di për momentin, po si mas mendimit time kanë desh kalamoni vetë në shkrepsat e kanë gjelë mrem. Po është klubi sopës? Ati, sola ka se në mërdu më të esi. Ka dalë nga klubi sopës? Klubi sopës, ara ka bëtin tjetë atë. Është djegur. Ky zotëri tregoi se ishte i pari që kur pas zjarrin vrapoi tek banesa e familjes Çoku me 10 antar dhe nxori nga rënojat trupin e pajetës të 2 vjeçarit. Është fiksu, këtë është djegur, totalisht. Unë kam kapitër prej atje, kam zjerë atje matan pastaj. Familja Çoku është me origjinë nga Dibra dhe për disa vitesh ishte transferuar në Sanxhak të Kurbinit. Ata jetojnë në kushte shumë të vështira, të ardhurat për 8 fëmijët dhe bashkëshorten i siguron vetëm kryefamiljari duke mbledhur dhe shitur kanoçe. Sipas të afërmëve të kësaj familje, thuhet që kjo banesë është meqera, sa ka që një banor i zonës i ka siguruar strehim babait të viktimës. Një burrë është rrëmbyer me makinë nga 2 personat maskuar sot në mesditë në Kamës pasi u dhunua prej tyre në rrugë. Personi rrëmbyer si dhe pengmarrësit janë ende të pa identifikuar, ndërsa mësohet se makina tip Foristrad është larguar në drejtim të fushkrujës. Një ngjarje e rëndë është regjistruar mesditën e së premtes në zonën e Kamzës, ku një person është rrëmbyer nga 2 veta të maskuar, duke tronditur mbar opinionin publik. Ngjarja e rëndë ndodhi rreth orës 11:44. Dyshohet se ka pasur përleshje ndërmjet palëve. Sipas dëshmitarëve okular, personi që u mor peng është rrahur dhe goditur me sende të forta para se të merrej forcërisht në një automjet Foristrat ngjyrë të bardhë. Gjithçka u filmua nga kamerat e sigurisë në rrugën London të Kamzës. Nuk i njoh, unë zasu se disha se shtim thënë të kalamajt. Janë fermer me thika, ku dim nëse kush janë, nëse jofim,
Ja. Burim nga Komisariati 5 bëj me dije për ABC News se autorët që morën forcërisht personin ishin të maskuar, ndërsa u larguan në drejtim të fushkryes. Në bashkëpunim me Drejtorinë e Policisë së Tiranës janë dhe efektiv të kryes. Për herë të fundit, në sallën operative të policisë është raportuar se një automjet i ngjashëm ishte parë në vendin e quajtur Ura e Gjoles. Dyshohet se gravitesit janë ndihmuar edhe nga një automjet tjetër, duke ja bërë më të vështirë identifikimin autorëve grupit hetimor. Ende mbetet i paqartë motivi i pengmarrjes, ndërsa në vendin e ngjarjes grupi hetimor sekuestroi një portofol dhe një automjet që dyshohet se ka lidhje me ngjarjen. Në Komisariatin 5, që i përket territorit të Bashkisë Kamës, nuk ka pasur denoncim për shtetas që rezultojnë të zhdukur në ato territor. Kjo gjë ka krijuar bindjen për grupin hetimor se personi që u rrëmbye nuk është banor i zonës së Kamzës. Gjykata e Tiranës liron 4 nga 6 të dyshuarit për trafikimin e 3,4 milion eurove që u gjetën në 2 makina tip Toyota Yaris, ndërsa 2 të tjerë janë ende në kërkim. Çështja Toyota Yaris ishte transferuar nga ish-gjykata e krimeve të rënda tek Gjykata Penale e Tiranës për kompetencë. Pikërisht gjyqtari Lazar Sallaku i kësaj gjykate ka ndryshuar masën e sigurisë për Alban Molla Ymerin, Agim Çekajn, Klevi Canin dhe Edi Likën nga arrest në burg në detyrim paraqitje. Të njëjtën masë detyrim paraqitjes saktoi gjykata edhe për kushërinjt Elvis dhe Alfred Vladi që janë ende në kërkim. Gjykata e ka liruar pasi është vëzuar akuza e pastrimit parave në kuadër të grupit kriminal, tashmë akuza e vetme që rëndon ndaj 6 pandeurve është mos deklarimi i të hollave në kufi. Ministri e Drejtësisë Etilda Gjona e cilësoi skandaloz vendimin e marrë nga gjyqtarja e Krujës Enkelejda Hoxha për lirimin me kusht të ish antarit të bandës së Durrësit Endrit Dokle. Pas verifikimit të procedurës për lirimin e Dokles, Ministri e Gjona i ka kërkuar hetimin e gjyqtares dhe shkarkimin e saj nga detyra. Nisur nga analiza e detajuar që Ministria e Drejtësisë ka kryer, gjithashtu referuar edhe rasteve të tjera, të cilat kanë patur ngjashmëri në trajtim dhe të cilat janë referuar inspektoratit dhe Këshillit Lartë Gjyqësor, rezulton se gjyqtarja ka marrë vendim në kundërshtim të hapur me parashikimet ligjore të Kodit Penal, lidhur me kriteret ligjore të parashikuara për lirimin me kusht, ashtu si dhe vendimit unifikues të Gjykatës së Lartë, në të cilën argumentohet zbatimi i ligjit në kohë dhe në hapësirë. Në datën 15 janar, jam drejtuar Këshillit Lartë Gjyqësor për pezullimin e menjëhershëm të gjyqtares nga detyra, si dhe marrjen e masave për shkarkimin e saj nga detyra e gjyqtarit. Njëkohësisht, i kam kërkuar institucionit të prokurorisë ushtrimin e ndjekjes penale ndaj gjyqtares, jo vetëm për ndëshkimin e vendimarrjeve abuzive, por edhe për parandalimin e fenomeneve të tilla me pasoja të rënda në besimin e qytetarëve tek drejtësia. Shqetësimi ynë për gjyqtaren Enkelejda Hoxha është adresuar që në datën 8 janar të vitit 2018, pas publikimit të lajmit të lirimit të një tjetër të dënuar me burgim përjetshëm Gent Stafili. E njëjta gjyqtare, e njëjta sjellje skandaloze me ligjin. Zyrtarisht jam drejtuar atëherë Inspektoratit të Këshillit, në atë kohë Këshilli i Lartë i Drejtësisë, duke kërkuar fillimin e hetimit disiplinor ndaj gjyqtares Enkelejda Hoxha, por duke ndeshur në të njëjtën heshtje dhe papërgjegjshmëri që për shumë vite ka kalvëzuar sistemin e drejtësisë në Shqipëri. Lulzim Berisha, Endrit Dokle, Gent Stafili, Ilir Paja, Viktor Ymeri, jo vetëm janë jashtë burgut, por kanë dalë me garanci shtetërore duke u siguruar vende pune. Të gjithë këta kanë punuar brenda dhe jashtë burgut për të bërë vota për Partinë Socialiste, për të mbajtur në pushtet Edi Ramën. Deklarata e sotme e Ministres Drejtësisë është një akt i përsëritur, ku reagimi nuk vjen para se të merret vendimi, edhe pse ajo është në dieni të plot për të paraprakisht, por gjithmonë një javë pas lirimit nga burgu. Ministri Etilda Gjonaj dhe shefi i saj Edi Rama nuk guxojnë as të përmendin emrat bozëve të krimit organizuar, të liruar me dienin e plot të tyre. Edi Rama dhe Etilda Gjonaj duhet të shpjegojnë shqiptarëve pse nuk reaguan menjëherë
pasi bosi i krimit Lulzim Berisha u lirua me garanci të Vangjush Dakos. Pse nuk e informojnë opinionin publik se janë në dieni të plot që po përgatitet edhe lirimi i bosit të krimit organizuar Arben Grori. Bashkia e Tiranës ka numrin më të lartë pallateve të inspektuara në detaj pas tërmetit të 26 nëntorit. Vendimi i fundit i publikuar në fletorën zyrtare konstaton se në kryeqytet janë kryer inspektime të thella në 448 pallate, ndërsa në Durrës vetëm 62, edhe pse ishte më pranë epiqendrës së tërmetit. Ndërkohë janë miratuar edhe fondet për hartimin e planeve vendore, ku përsëri Tirana merr më shumë para krahasuar me Durrësin, Lezhën, Krujën dhe Vorën. Në Tiranë janë inspektuar më shumë pallate të dëmtuara nga tërmeti i 26 nëntorit. Vendimet e zbardhura në fletorin zyrtare i kanë akorduar Bashkisë së Tiranës më shumë fonde për inspektimin e objekteve, të cilat rezultojnë se në total janë 448 pallate dhe 548 banesa individuale. Për inspektimin e thelluar të këtyre godinave, Bashkisë së Tiranës janë dhënë 200 milion lek, por Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë për përballimin e të njëjtave shpenzime për inspektimin dhe vlerësimin e thelluar të dëmeve në njësitë e vetëqeverisjes vendore, të prekura nga fatkeqësia natyrore e tërmetit të datës 26 nëntor, i është dhënë një fond vetëm prej 160 milion lekësh, ndërkohë Durrësi, i cili ishte qarku më pranë epiqendrës së tërmetit ku u regjistruan edhe viktima, janë realizuar inspektime të thelluara vetëm në 62 pallate dhe në 557 banesa individuale. Kruja rezulton se ka numrin më të lartë të banesave individuale të inspektuara me 1500 të tilla. Ndërkohë një tjetër vendim i qeverisë parashikon fondet që do të jepen për hartimin e planeve vendore, Agjencisë Kombëtare të Planifikimit të Territorit për hartimin e planeve të detyruara vendore për 9 bashki: Durrës, Kamzë, Kavaj, Krujë, Kurbin, Lezhë, Mirdit, Shijak dhe Vorë, i shtohet një fond prej 137.4 milion lekësh për hartimin e planeve të detyruara vendore, ndërsa Bashkisë Tiranë i akordohen 124.8 milion lek për hartimin e planit vendor. Në total në Shqipëri rezulton se janë kryer 739 inspektime të thelluara të pallateve dhe 4593 inspektime të banesave individuale. Lidra banor të strehuar në hotelet e Shëngjinit pas prishjes së banesave nga tërmeti kanë nisur të kërkojnë shtëpi me qera. Ata thonë se çmimet e larta të qeras dhe mosmarrja e bonusit i ka lënë pas zgjidhje, ndërkohë që së shpejti duhet lënë edhe hotelet. Për shumë familje të Thumanës, hoteli është e vetmja stre, pasi mundësia për të gjetur një shtëpi me qera është e vështirë. Janë me dhjetra të tilla, të cilat mbeten pa shtëpi pas tërmetit shkatërrimtar të 26 nëntorit. Ata janë të vetëdijshëm që koha për të qëndruar në hotel reduktohet dita ditës, pasi edhe kontrata që kanë nënshkruar bashkia nuk është pa limit. Problem sipas tyre janë qerat e shtëpive, të cilat janë rritur shumë pas tërmetit. Çmimet janë shumë më të shmërë, i shtret mund shkojë një hyrje vogël edhe 220.000. Ky thot do të japi 120. Atëherë, ku më shu? As kërkush s'ka dëshirë me ne këto. Jo, unë është ma tepër si herë, kam atë jetën tema atë ku kam punu për 50 vjet. Çmimet në stratosferë, vëlla. Edhe ato shtëpia si i kanë mil shumë me qira, i ka zënë tërmeti, thot futën shtëpi, se lëshe me qira. Po për çashtu shtëpia, u kam shtëpinë time, si më kanë qetë jashtë. Ky zotëri tregon se doli nga shtëpia vetëm me rrobat e trupit dhe mundësia për të gjetur një shtëpi për familjen e tij është e vështirë. Nëse unë të shkoj në prezencën tuaj, ti kërkoj asaj shoqës mini bashkisë atje ku jam një bonus për qeran, ajo thot nuk e di se sa e ke bonusin. Përse të mos shpjegohet, përse të mos jepet një arsye. Në qoftë është vënë një transakcion, për shembull që një vlerë, për shembull që është kaq, të shpjegohet. Jo në të bardh, hedh firmë thot tu, në të bardh, po prit tash kur nuk e di ti, si e bashkisë. Atëherë si e di kamon? Jo thot ka lënë numër llogarie, po çfarë numër llogarie? Pse të hapun numër llogarie? Kur unë dua momentale, sepse i zoti i shtëpisë unë do marr qeran, thot paguaj kaq për 2 muaj ose për 3 muaj, thotë ne rrim shtëpinë time. Atëherë unë ku ti gjej? Edhe pse ka gjetur një shtëpi në Thuman, kjo zonjë tregon se ajo nuk ka asnjë kusht brenda, ndërsa akuzon kryetarin e bashkisë që nuk u ka treguar ende se sa është bonusi i qeras. Edhe kur një shtëpi në Thuman baj 150.000 lekë qiraja pa asnjë lloj
materiali mren, vajhalli se sa mund bëjnë qytet dikun tjetër. Bonusin e qiras nuk e di as kryetari i bashkisë tonë akoma, sepse jam djeni se nuk e di për arsye se unë ja kam bërë pyetje, i kam thënë sa do më paguash qira ti si kryetar si bashki, jo si kryetar. Po si bashki, akoma thot nuk di ma si gjanë se sa të tjetë, nuk nga të regu asë një njeri se sa kina bonusin. Thumana ishte një nga zonat më të prekura nga tërmeti i 26 nëntorit, ku humbën jetën 24 persona, të cilët mbetën në rrënojat e pallateve. Banorët e Floqit në Korçë që ju dëmtuan banesat nga tërmeti qershorit vitit 2019 ankohen për diferencime në rregullimin e shtëpive. Dy prej familjeve të dëmtuara thonë se shtëpit po i riparojnë vetëm me para borxh. Do ndjekim materialin e përgatitur nga gazetarja Lediona Xheladinaj. Kjo banesë e familjes Pelivani në Floq të Korçës u dëmtua nga tërmeti qershorit i vitit 2019. Për 6 muaj, 6 pjesëtarë të saj u strehua në një shkollë të fshatit, me shpresën se qeveria, siç dhe premtoi, do të riparonte totalisht banesën. Siç tregon zonja e shtëpisë Pembja, edhe pse fondi caktuar për ta ishte i konsiderueshëm, se çu bë me parat, ajo thotë se nuk ka informacion. Për sa kohë, banesës së saj vetëm një restaurimi pjesëshëm ju bë. Tani ata janë të detyruar të mblidhen të gjithë për të jetuar në këtë dhomë. Gjitha që as gjesë na kanë bërë, i atallanet që ben, edhe ato dy faqe mu që rani subatuan brenda, neve, 12 milion, e 330. I morët? Nuk i morëm, që të na benin. Po 12 milion e 300 ta filloj që të pinë nga themelia dhe e baron. Ti kishin subatuar të pak të një dhomë, vritër të djali me nusën të flinte atje, jo të flinte me mua këtu. Sipas kësaj të moshuare, disa riparime u detyruan t'i bëjnë dhe vetë, se dimri është i ftohtë. Në gurë neve blem vetë qimendo, vetë hekurin, e vumë që e shtruam. Edhe që atina, dham 400.000 leka që i bem qyramidet me booster. Pembja thot se asritjen e mbesës nuk po e shion dot, dhe ajo ngrit në këmbë në kushte të jashtëzakonshme. Më denjë 6 muaj në shkollë, e shpura 8 muaj këte, më ngrit më kemë në shkollë. Edhe Bledar Mulla ka të njëjtin shqetësim. Ai për të riparuar banesën e tij se s'ka ku jeton ka marrë dhe para borxh. Po deri tani që më bën mua, më bën gjysmë e çatis, më bën 2 dhoma e gjysmë e suase, gjysmë e korridorit e kisha bërë vetë. E ka që elektrike, 2 erë, dritare, unë vajta në Tiranë i mora borç 1 milion lek për dritare për 2 erë, 300.000 lek e ka marrë Barzanakut për elektriket. Ky krye familjar që aktualisht ka thyer dhe këmbën, ka dyshime të forta se përse për restaurimin e banesave të dëmtuara në Floq pati diferencime. Nuk e di si u bën, ca ju bën të reja, ca ju bën gjysma, nuk e di. Lojtën parana, lojti mikua, nuk e di. Sa angrën e sa investuan. Bashkiakët dhe të prefekturës, e pa drejt fare. Ndërkohë që janë të ndërtuar dhe banesat të tjera, të cilat kanë qenë më pak të dëmtuara. Po kanë qenë më pak të dëmtuara, nuk e di, e pa drejt është kjo, duke se kanë lojtur i shvetet, i kanë bërë të reja. Në 1 qershor të vitit 2019, banesat e disa fshatrave të Korçës u shembën dhe u dëmtuan nga tërmeti. Vetëm Floqi numëron 120 shtëpi të dëmtuara, nga të cilat 40 janë shembur totalisht. Qeveria ndau një fond për ndërtimin dhe restaurimin e tyre, por jo të gjithë banorët kanë përfituar deri më tani në mënyrë të barabartë. Pak ditë pas vendimit të gjykatës së Tiranës për të pushuar hetimet ndaj kreut të demokratëve Lulzim Basha, ish sekretarit Arbanistanit dhe financierit Partisë Demokratike Ilir Dervishi është zbardhur i plot edhe arsyetimi i gjyqtarëve. Në dokumentin prej 41 faqesh të siguruar nga ABC News thuhet se për personat në hetim nuk ekziston fakti penal. Sipas hetimit gjyqësor ka rezultuar se Partia Demokratike s'ka patur kontratë lobimi me kompaninë Binada Trade. Në vendimin e gjykatës thuhet se kontrata e Nik Muzinit me Binada Trading nuk ka lidhje me interesat të ndonjë partie politike. Gjithashtu në vendimin e saj, gjykata sqaron se Nik Muzin ka deklaruar se $500.000 ka marrë nga Partia Demokratike dhe 150.000 nga Binada Trade, por ky deklarim i tij nuk provohet me dokumenta dhe përjedhoi s'mund t'i nështrohet vlerësimit të gjykatës.
Aleati demokratëve Dashamir Shej kërkon nga forcat opozitare të punojnë shumë që vendi të shkojnë në zgjedhje të parakoshme deri në muajin qershor. Shej fton demokratët të mos kompleksohen për një përballje me Ramën kryeministër, ndërsa kërkon rinisjen e protestave kombëtare. Opozita ka vendosur si objektiv zhvillimin e zgjedhjeve të parakoshme në përfundim të tryezës konsensuale për reformën zgjedhore, por i mësuar me lojrat e politikës me kohën, aleati demokratëve Dashamir Shej thekson se zgjedhjet e parakoshme kanë vlerë nëse ato do të zhvillohen deri në qershor të këtij viti. Zgjedhjet e parakoshme janë nevojshme, janë domosdoshme biles, por janë parakoshme deri në qershor. Për te kësaj date s'kan më vlerë si të parakoshme, në kuptimin se nuk ja vlen më. Kështu që unë gjykoj që gjithë forcat opozitare do përqendru për t'i bërë këtu dhe në këtë periudhë. Ditën që mendon ndonjëri që mund bëhen nga vjeshta, nga kështu mjaft për të quajtur të parakoshme, unë gjykoj që s'kam vlerë më për Shqipërinë. Hajde të ulim kokën e të shkojmë atëherë kur du. Opozita ka hequr dorë nga kushti i disa muajve më parë dhe tani nuk do të refuzonte përballje në zgjedhje edhe me një qeveri të drejtuar nga Edi Rama. Unë edhe me Edi Ramën do t'i nuk më trem me Edi Rama, është një gogol që trem të vetët Edi Rama, kundërshtarët nuk i trem më, s'ka si vlerë për ne në kuptimin. Biles unë gjykoj që me këtë i bëjmë derë Shqipërisë se shpëtojmë sa më shpejt nga Edi Rama. Tryezën e takërcuar mes palëve e shesi një dritë jeshile për t'i dhënë vendit ndryshimin, ndonse besimin të qëndrueshmëria politike e kundërshtarit e ka minimal. Ne s'kemi asnjë besim, me thënë drejt. Asnjë lloj besimi. Mirë po në politikë këto janë rregullat. Do të negociosh me një palë tjetër, ke apo s'ke besim. Rregullat janë që një letër të quhet e pranueshme konsensuale do në 2 firma, edhe mbaroj në këtë mes sigurisht që ai që është. Por një njerëz që s'kemi besuar 10 vjet, s'kemi pse besojmë për 10 ditë. Opozita si kërkon të rikthehet te protestat, si vetmi instrument për të nxitur rotacionin politik. Unë mbështes idenë e protestave serioze. Popull serios, kur janë të mërzitur, dalin në rrugë dhe e tregojnë mërzinë e tyre. Por jo simbolike, simbolike duhet si fjalë bosh, që t'i kujtojmë njerëzve që jemi ne, jo mërtë. Ne themi që të marrim substancë njerëzve, kështu që gjykoj që nga të gjithë këto bla bla tona, opozita armën më të madhe ka prapat e sheshin atje, edhe flamujt opozitarë. Koalicioni opozitar ka dalë me një qëndrim të përbashkët sa i takon tryezës konsensuale të reformës zgjedhore, ndryshime që sipas tyre do të sigurojnë hapësirën për të çuar vendin drejt zgjedhjeve të parakoshme. 2 partitë e mëdha nuk e kanë prioritet ndryshimin e sistemit, opozita po kërkon ndryshime ligjore që të ndaj politikën nga krimi. Por ekspertët zgjedhor thonë se kjo çështje kërkon më shumë vullnet nga drejtuesit e partive se sa mund të rregullohet me ndryshime në kodin zgjedhor. Antari i KQZ-s Hysen Osmani thot për ABC News se duhen ndryshime kushtetuese, si në Maqedoninë e Veriut. Partia Socialiste dhe Partia Demokratike nuk e kanë ndryshimin e sistemit zgjedhor si prioritet i kompromisit të fundit politik, ndërsa opozita ngul këmbë për ndryshime ligjore që e mbajnë përfundimisht larg krimin nga politika. Por për antarin e KQZ-s Hysen Osmani, ajo që mund të bëjë ligjin në këtë drejtim është e paktë dhe ajo që i pret krahët krimit mund të jetë vetëm vullneti politik. Është vullneti politik i qeverisë, është dhe vullneti politik i forcave politike konkurruese. Këto dy janë faktorët kryesor për minimizimin e korrupsionit zgjedhor, e krimit zgjedhor. Njëkohësisht mund të them që edhe veprimi me forcën e ligjit i organeve ligjzbatuese. Osmani thot se që Shqipëria të organizojë zgjedhje të lira të pranueshme, duhet ndërhyrje në kushtetut. Në radhë të parë duhet që të ndryshojnë kushtetuta. Marrim shembull nga vendi fqi, nga Maqedonia, që e ka në kushtetut që 5 muaj para datës së zgjedhjeve, qeveria i jep dorëheqje dhe krijohet një qeveri teknike për të shkuar dhe për të kryer procesin zgjedhor. Kjo edhe në kushtet kur krimi acaruar politike në vend nuk e lehtëson situatën. Këto momente që kalon vendi jonë, ku jemi para një krize të gjithanshme, qoftë politike, ekonomike dhe shoqërore, njëkohësisht me mos besim të forcave politike të njëra tjetra, mund mendoj që neve duhet krijojmë një qeveri teknike për ta kaluar vendin në zgjedhje. Vetëm atëherë mund krijohet besimi në popull që procesi zgjedhor është i lirë dhe demokratik. Por cilat janë format e shfaqjes së krimit në zgjedhje? Krimi zgjedhor shfaqet në disa forma gjatë procesit zgjedhor, siç është shitblerja e votës,
do të thotë shqiptare votës jo vetëm ai që e blen, por edhe ai që e shet votën. Njëkohësisht është intimidimi i zgjedhësve nga të fortit ose nga bota e krimit dhe tjetër mund të përmendim dhe financimin e forcave politike nga bota e krimit. Një krizë politike u mbyll në vitin 2015, kur PS dhe PD miratuan ligjin për dekriminalizimin, ndërsa një përpjekje më e thellë e Partisë Demokratike, ajo për vettingu në politik, u rrëzua nga mazhoranca me përkrahjen e Komisionit të Venecias. Në vitin 2016, demokrati Sherefedin Shehu ishte kandidat për kryetar bashkie i Dibrës përballë kandidatit Partisë Socialiste që kishte koordinator politik në këtë qark, pra ishte Damian Gjiknuri. Në një intervistë për ABC News, Shehu thotë se Partia Demokratike duhet të ishte kundër uljes me ish ministrin Gjiknurin tavolinë. Më 11 shtator të 2016-ës, e gjithë Partia Demokratike ishte në Dibër për të nxjerrë fitues kandidatin e saj Sherefedin Shehu, të zgjedhjeve të pjesshme për kryebashkiak. Shehu humbi përballë kandidatit të PS-s dhe Partia Demokratike shënjestroi Damian Gjiknurin, që drejtoi Partinë Socialiste në ato zgjedhje. Emri Gjiknurit më pas doli edhe në përgjimet e Bild. Por kjo nuk e pengoi Partinë Demokratike të ulej në tryezë sërish me Damian Gjiknurin për të reformuar kodin zgjedhor e për të eliminuar shitblerjen e votës. Por çfarë mendon Sherefedin Shehu lidhur me këtë? Duhet ishte kategorike, ashtu si ka qenë deklaruar përpara, që Partia Demokratike nuk ulet me Damian Gjiknurin kryetar apo bashkëkryetar të reformës. Kemi një person i cili është i provuar si manipulator, si vjedhës, por natyrisht edhe si servil politik, sepse ai ka qenë në dora e Edi Ramës, nuk mund thuash që ai ishte autori i veprës apo masakrës Dibrës. Por nuk është e moralshme. Damian Gjiknuri nuk është i vetmi problem që sheh Shehu tek tryeza për marrëveshjen mes mazhorancës dhe opozitës. Ulja e Partisë Demokratike ishte e papritur, e papërgatitur, në këndvështrimin që nuk ka një platformë të qartë që të garantoj zgjedhjet e lira apo që të garantoj votën e qytetarëve në përputhje me vullnetin e tyre. Me këtë skemë nuk do të bëhet asgjë përveç se një arnim, të themi, apo një amendim i zakonshëm. As shitblerja e votës që qëndron në thelb të marrëveshjes nuk realizohet. Shitblerja e votës nuk mund të ndalohet me ligj. Shitblerja e votës ndalohet vetëm me vullnet. Por në Shqipëri nuk mungon vullneti. Në kushtet kur nuk mungon vullneti, atëherë duhet bërë një ligj, si se thash, i standardit shqiptar. Dhe për të ndaluar shitblerjen e votës, i vetmi mekanizëm është përmirësimi dhe ndryshimi i cilësisë së kandidatëve që nominohen, i deputetëve dhe i kryebashkiakëve. Në diskutimet aktuale, zgjedhjet e parakohshme nuk përmenden, por Shehu mendon se kjo është ajo që ka ulur PD-n në tryezë me Partinë Socialiste, pas një aksioni jo të zakontë opozitar. Unë besoj, dhe pavarësisht se publikisht nuk është thënë asgjë, kjo mund të jetë një farjoshe që mund të jetë bërë Partisë Demokratike për ta ulur në tavolinë. Partia Demokratike ka paraqitur në tryezën e bisedimeve për reformën një dokument me 7 pika që kanë të bëjnë me shitblerjen e votës, ndarjen e politikës nga krimi dhe përfshirjen e strukturave shtetërore në zgjedhje. 64 milion euro është gropa financiare e krijuar në kompaninë operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike gjatë vitit 2019. Partia Demokratike ka akuzuar këtë kompani për abuzime dhe korrupsion me tenderat, ndërsa qytetarët pagojnë fatura të kripura. Vetëm pak ditë më parë, OSHA e hapi një tender me fond 479 milion lek për marrjen me qerat të 155 makinave. Operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka mbyllur vitin 2019 me një humbje që rezulton të jetë 64 milion euro. Kjo situatë ka ardhur pavarësisht çmimit të energjisë i cili rezulton më i larti në rajon, apo masave penalizuese ndaj qytetarëve që nuk paguajnë faturat. Operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka humbur 64 milion euro vitin që shkoi, duke zhytur kompaninë publike në një grop të madhe abuzimesh dhe korrupsioni. Humbja dramatike ka shumë parave ndodh kur shqiptarët paguajnë çmim më të lartë energjisë në rajon. 64 milion euro që mungon arkës operatorit të energjisë elektrike janë para të futura në xhepat e Edi Ramës dhe njerëzve të tij, duke blerë energji me çmim më të lartë se tregu apo duke përdorur parat publike
për të mbushur xhepet e klientëve të vet të dëm të financave të kompanisë. Përfitues nga këto tendera rezultojnë të jenë kryebashkiak të majtë si Safet Gjici apo Pjerin Ndreu, por edhe biznesmen si Kastrati, Fusha apo Papuli. Nga tabela e publikuar vërehet se kontratat janë nënshkruar pothuajse me të njëjtën vlerë që është vendosur fondi limit, ndërsa kontratat me vlera më të mëdha rezultojnë të jenë firmosur me Fushën dhe Kastratin, përkatësisht me vlerë 109.8 milion dhe 197.6 milion lek. Safet Gjicin e Kuksit, Pjerin Ndreun e Lezhës, Agim Kajmakun e Vorës, Ilir Beqen e Kudogjëndur. Përfitues të miliona eurove në mënyrë përsëritur nga partia e Babzis janë miqtë e klientë e Edi Ramës, Papuli, Kastrati, Fusha, Gentian Sula i koncesionit pompave të naftës, Ana Risale e ekspozitave të Edi Ramës apo kompania që merret me imazhin propagandistik të Edi Ramës dhe Veliajt, Gjigjiprin.al. Sipas sekretarit të burimeve njerëzore në PD, vetëm në një vit miqtë e kryeministrit kanë zhvatur nga kompania që ka dalë me humbje rreth 11.4 milion euro. Vetëm në një vit, klientët e kryeministrit të partisë Babzis kanë zhvatur nga kompania që ka dalë me humbje rreth 11.4 milion euro, duke dhënë makina me qera, duke shitur lule, karburant, policë privat dhe propagandë. Vetëm pak ditë më parë, kompania OSHE hapi një tender me vlerë prej 479 milion eurosh për marrjen me qera të 155 makinave, të cilat do të përdoren për 3 vite dhe më pas do t'i dorëzohen kompanisë koncesionare. Ndërkohë në një reagim operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike bën të ditur se ka përmbyllur të dhënat e treguesve kryesor ekonomiko-financiar për vitin 2019, i cili konsiderohet si më i vështirë për shkak të thatësirës së të zgjatur që çoi në mungesën e prodhimit nga ecet e kaskadës së Drinit dhe ato private. OSHE bën të ditur se gjatë vitit 2019 shpenzimet për blerje energjie rezultuan 8.9 miliard lek më shumë se vitit 2018. Ndryshimi i kontratës së keshit me OSHE gjatë vitit 2019 rëndoi dhe më shumë pozitën financiare të kompanisë. Dy elemente të tjerë që nuk kanë lidhje me aktivitetin ekonomik të vitit 2019 sipas OSHE-s shkaktuan rritje të zërit të shpenzimeve operative dhe rrjedhimisht dhe përkeqësimin e rezultatit financiar vjetor. Megjithatë, OSHE bën të ditur se në zbatim të planit për menaxhimin e situatës së thatësirës së të zgjatur ka mbajtur nën kontroll rigoros të gjitha llojet e shpenzimeve të tjera operative. Gjashtë arrestuar si pasojë e goditjes së një grupi kriminal në disa qarqe të vendit, është ky bilanci parapraki një aksioni të ndërmarrë nga policia. Orët e fundit kam Andi Qose në lidhje telefonike i cili na jep detaje të tjera. Andi, mirëmbrëma. Përshëndes Mirel, ashtu siç e thatë edhe ju, është një operacion i cili është spijim, po kryhet në disa qarqe të vendit ku aktualisht më bëjmë me dije se sekuestruar 60 kg lëndë narkotike e llojit të çokoladës. Duhet theksuar fakti tjetër se është një operacion i cili ka të pak 3 muaj që është në mbikëqyrje të këtij grupi kriminal dhe aktualisht mund të bëjmë dije disa nga personat të cilët janë prangosur. Kujtoj këtu që si kryetar i këtij grupi kriminal drejtohej nga pajtim aga, ndërsa personat e tjerë të cilët janë pjesë e këtij grupi janë gjithashtu me inicialet SM, ER dhe DM. Duhet theksuar se operacioni edhe në këto momente që po flasim vjen edhe në qytete të tjera të vendit, konkretisht në Tiranë, Dibër, Fier dhe Durrës. Është konfirmuar fakti tjetër që lënda narkotike e llojit çokoladë ka mbritur fillimisht në kryeqytet dhe më pas ka vijuar rrugën itinerarin edhe në qarqet e tjera të vendit. Ajo çfarë mund të konfirmoj është fakti që rrjet trafikantësh janë dhe personat të tjerë të cilët gjithashtu janë në ndvëzhgim dhe në monitorim përsa i përket prangosjes së tyre nga forcat operacionale speciale, ndërsa operacioni, siç e pohova edhe pak më herët, po vijon të kryhet edhe në disa qytete të tjera të vendit. Ajo çfarë vlen për të përmendur dhe që është pjesë e grupit hetimor është se anëtarët e grupit kriminal kanë rënë pre e një blerje të stimuluar të ndodhur mes ditën e djeshme dhe operacioni vijon të kryhet edhe në qytetet e tjera siç pohova, dhe nga ana tjetër është fakti që në këtë rrjet janë dhe persona të tjerë të përfshirë lidhur me trafikun e lëndës narkotike. Dyshohet se kjo sasi e madhe e lëndës narkotike do të trafikohej në përtej Adriatikut drejt
Italisë dhe Greqisë në juglindje dhe në jug, por mbetet ende për të verifikuar dhe për të parë se kush janë personat e tjerë të përfshirë në këtë operacion të gjerë të nisur nga policia e shtetit. Por ajo çfarë vlen për të përmendur është fakti prangosja e personave dhe sekuestrimi i lëndës narkotike, ndërsa operacioni është ende në vijim. Qartë, falenderoj Edicioni për këtë informacion që solle në studio. Është sekuestruar 60 kg lëndë narkotike e lloj çokoladë. Deri tani janë arrestuar, ndaluar 6 persona, të cilët janë të përfshirë në këtë narkotrafik. Lënda është kapur në Tiranë, do të bëj gati për të transportuar përtej Adriatikut në Itali, raporton Edicioni. Kanë rënë në gjurmë, si duket, uniforma të blu, natyrisht forcat e infiltruara, të cilat kanë bërë një blerje të simuluar dhe si pasojë rjeti është zbërthyer, vazhdon edhe në këto momente ky aksioni policisë. Deri tani bilanci është 60 kg lëndë narkotike e lloj çokoladë, specialistët e ndaluar, e sekuestruar dhe 6 persona të ndaluar. Familjar, miq dhe artisti kanë dhënë lamtumirën e fundit sot aktorit njohur të kinematografisë dhe teatrit Janar Feri. Ndjekim materialin homazh përgatitur nga ABC News, takohemi në edicion e radhës. Kjo ishte vetëm një shpresë që më bënte. Trim vdikja mbarova. Vishonte të rëmbet. I vdekuri nuk rëmbet. Thua që s'më do. Lëshoje! Lëshoje ujk! Është fati im, mëra nga qielli. Ka lindur i bukur, fotogenik, simpatik, studioj tamam atë ku i takonte, shkollën e arteve. Dhe akoma student u angazhua në film, bëri skëter 43, një rol të vogël. U qëmtua, u vushgua nga ne, kinasët, dhe me njerë vlezër dhe shok me Dimitra Agnosti. Përmes një ceremonie familjare, u përcoll për në banesën e fundit aktori njohur i kinematografisë shqiptare Janar Feri. Miku i tij jetës dhe artit, Ndriçim Xhepa, e cilëson ditë të trisht dhe gati të pabesueshme largimin e Janar Ferit në moshën 59 vjeçare. E pash si tu shpata një kontaktin e fundit në spital. Sigurisht pash një gjendje të rëndë, e cila e vërtetoi që nuk u muqën as 24 orë dhe a e mbylli sytë. Iku një mik i mirë, një mik i shtrenjtë, një djalë me vlera, një djalë me një standard si intelektual, me asi profesionale, sidomos në fushën e filmit ku janë, nuk e di shifrën eksakt, po kam përshtypje që duhet jenë rreth 25-30 filmat të Janar Ferit. Aktoria Raimonda Bulko, duke ju referuar dhe fotografisë të lajmërimit të vdekjes, shkëputur nga filmi Dhe vjen një ditë, ku Feri interpretonte së bashku me të shoqen. Ajo thot se kjo ishte një ikje parakohshme. Për këtë rast ne do të vinim. Pse vetëm për këtë rast? Ju keni qenë shok të ngushtë, keni qenë miq? Për të gjithë do të vi dhe vjen një ditë dhe do vi ajo ditë pa diskutim, por sa mirë do ishte që të kishte një rrallë, jo kaq shpejt. Xhevdet ishte shumë herët, ishte shumë i ri për të bërë gjëra shumë të bukura dhe shumë të mira, dhe për familjen edhe për shoqërinë. Është rëdhat me shansa jyti. Kush fle aty merr apartament me njëherë. Regjizori Vladimir Prifti ka bashkëpunuar në 3 filma, por ai veçon disa role të skalitura me thjeshtësi dhe mençuri prej tij. Kur ishte i ri dhe i student, era ngrohtë thellësive. Filmin e dytë kam pasur Dhe vjen një ditë dhe i fundit Dasma e Sakos, i gjiruar në Gjirokastër me shumë vështirësi në 97-ën, po që u përballua. Nuk veçoj sepse i ka pas interesant. Ka bërë dhe 2 filma, për shumë Vitet e pritjes është një figurë shumë interesante që ka bërë me Esat Meslimën. Delegacioni ishte prapë film interesant. Janar Feri për Besnik Bishën arriti të bëjë dashur jo vetëm për miq të afërt dhe artistët, por përmes roleve të tij depërtoi në familjet e çdo shqiptari. Iku një njeri që nuk përkiste vetëm miqësisë, nuk i përkiste vetëm familjes, i përkiste gjithë shoqërisë, ishte një njeri që ishte bërë prezent familje, me filmat e shumt, me prezencën e tij, me mençurinë e tij. Këtu nuk më njohin as makinat as njerëzit, s'kan fare respekt për mua.
Më njohin mua. Gjevdet Ferit, përveç kontributit të çmuar si aktor, i njihen edhe meritat në themelimin e disa prej institucioneve të rëndësishme të kinematografisë. Petrit Beci kujton kohët e themelimit të qendrës kombëtare të kinematografisë. Kemi kriju qendrën kombëtare të kinematografisë dhe pastaj kemi ndjek njëri tjetrin, kur ai ka qenë kryetar, unë kam qenë kryetari i bordit, kur unë kam qenë kryetari, ai ka qenë kryetari i bordit. Kam bërë ca statistika mbrëm, në 25 vjet bashkëpunimi ka qenë pothuajse i përditshëm. Do t'i mungoj shumë? Shumë. Gjevdet Ferri ka qenë edhe drejtues i teatrit kombëtar. Krahas kontributit të çmuar në fushën e artit e kulturës, ai ka qenë edhe deputet i Partisë Demokratike në Kuvendin Popullor në vitet e trazuara, 96-97. Në ceremoninë private morën pjesë aktor, regjisor, ish nxënës të tij, si dhe Ministri e Kulturës.